Edhe Banka Botërore ashtu si institucionet e tjera ndërkombëtare financiare i bën thirrje qeverisë që të bëjë kujdes me amnistinë fiskale për shkak të rreziqeve që shoqërojnë këtë proces. Menaxheri i Bankës Botërore Emanuel Salinas tha se qeveria me këtë nismë po përpiqet të rrisë ardhurat, por duhet të minimizohen rreziqet që amnistia ka. As you know, the government has initiated consultations on this draft law. Siç e dini, qeveria ka nisur konsultimet mbi këtë projekt ligj. Ne jemi ftuar që të marrim pjesë në këtë konsultime dhe ne kemi ofruar komentet tona për qeverinë mbi këtë çështje. Ne kuptojmë se në këtë moment qeveria po përpiqet të rrisë të ardhurat dhe kjo perceptohet si një mundësi. Ndërsa fryma e këtij projekt ligji ka një sër rrisqesh të lidhur me të dhe ne ja kemi komunikuar qeverisë vendimi që do merret të ketë të gjithë informacionin e duhur, duke minimizuar këto rreziqe gjatë përpjekjes për të marrë maksimumin. Në kushtet e një krize globale, Banka Botërore thotë se inflacioni i lartë i ushqimeve dhe energjisë mund të çojë drejt varfërisë një pjesë të madhe të njerëzve të grupeve të cunueshme. Sipas Hilda Shiakut, ekonomiste e lartë në Bankën Botërore, skema e ndihmës ekonomike duhet i përshtatet situatës së rritjeve të çmimeve. Inflacioni i ushqimeve dhe energjisë janë pikërisht ato faktorë të cilët mund të çojnë drejt varfërisë një numër relativisht të madh të njerëzve. Skema e ndihmës ekonomike dhe asistencë sociale për të varfrit do duhet të përgatitej për një fenomen kur shumë qytetar bien në kufirin e varfrisë me shfaqjen e rreziqeve të reja në horizont. Dhe kjo kërkon një përgatitje të instrumentave, të sistemeve të informacionit për të matur dhe për të parë, për të vlerësuar në kohë se kush janë shtresat që ndikohen nga goditjet mundshme që shfaqen në horizont. Kjo krizë e çmimeve sipas Bankës Botërore do të ndikojë në ngadalësimin e rritjes ekonomike që për vitin 2022 do të jetë në 3.2%, ndërsa për dy vitet e ardhshme do të jetë më e ulta në rajon. Ne kemi ripar rritjen ekonomike për Shqipërinë në bazë të faktorëve që lidhen kryesisht me mjedisin e jashtëm, po dhe me nga ana e mjedisit të brendshëm në lidhje me një presion të shtuar të nivelit të çmimeve që është i paprecedent për vendin tonë, që ne presim që të vijojë edhe në vitin 2023. Përballë goditjeve aktuale, Shqipëria sipas Bankës Botërore ka nevojë për politika dhe reforma që nxisin rritjen ekonomike.